Një person me precedent të njohur kriminal, Enver Boriçi, u ekzekutua me armë zjarri brenda në lokalin e tij. Vrasja ndodhi mëngjesin e kësaj të shtune, teksa 52-vjeçari Boriçi ishte duke pirë kafe me disa persona të tjerë në lagjen Kadri Gjystri në Lushnjë. Një person me mask ka hyrë brenda në lokal dhe ka qelluar me breshëri në drejtim të Boriçit, ndërsa më pas është larguar me shpejtësi me një makinë që e priste jashtë lokalit. Enver Boriçi është vëllai i Arben Boriçit, që të dy anëtar të bandës Aldo Bares në Lushnjë. Vëllai i viktimës së sotme, Arbeni, vuan dënimin me burgim të përjetshëm në burgun e Peqinit. Menjëherë pas atentatit, policia dhe grupi hetimor kanë nisur veprimet, por pas një gjurmë të autorit të dyshuar të krimit. Paraprakisht thuaj se atentati ka ndodhur për larje sapesh, ndërsa krimi është kryer nga 3 persona, një prej të cilëve ekzekutori dhe dy të tjerë që kanë ndjekur më parë lëvizjet e viktimës dhe kanë shoqëruar autorin me makinë. Në hyrje dalje të qytetit të Lushnjës janë ngritur postbloqe të shumta me qëllim identifikimin dhe kapjen e autorit, por pa pasur asnjë të dhënë më shumë. Dyshohet se Boriçi ka pasur konflikte të shumta të shumë viteve më parë dhe se ruhej.